U gjetë pistoleta me të cilën u vra në vitin 2011 të tovarët e krem salia 25 vjeqar dhe Hristo Uzonov 22 vjeqar në qytetin Bresha të Italisë policia e Italisë edhe pse kanë mbyllur rastin e kësaj vrasje me çrast dy shtetës italian janë dënuar me dënim të përjetshëm, gjetja e pistoletës do të vazhdojë hetimet për zbardhjen e këtij rasti. Së shpejti do të fillojë gjykimi edhe te akuzuari i tret Andrea Voloni, i cili para disa muajve është arrestuar në Tunis. Pistoleta e gjetur në banemrin e ti dhe dyshohet se pikrisht ky person është ekzekutori i tetovarve në vitin 2011 në Itali. Për ndryshe, gjykimi vrasve të e kremit dhe Hristos ka filluar gjithmojt në nëntor të vitit 2012. Gjatë seansave gjythsore është vërtetuar se kontaktet e të tovarit e kremës alia dhe të akusuarit Daniele Saravini kanë filluar në vitin 2010 dhe është biseduar për hapjën e një qendrë trektare në Shkup në partneritet me Hristo Usunovin dhe janë biznes partner nga Serbia. Saravini është paracitur si pronar banke, e cilë nuk eksiston duke i premtuar të ndjerit e krem salia, finansimin e qendrës trektare nga banka e ti në atë moment në këtë kur është futur edhe një italiane atraktive, Roberta Mariani, e cilë ka kërkuar nga të tovarët 400.000 euro që të usiguroj jo një kredi në vlerë prej 26 milion euro. Pasit të ndjerët e kremi dhe Hristo kam paguar mjetet e kërkuara, kuptojnë mashtrimin dhe në momentin që janë munduar të i kthejmë parate dhëna, janë gjetur të vrarë. Policia itali... Italian e gjithë hetimeve ka konstatuar se Saravini ka urderuar një bëshkë të ti që me ndohet se është i akuzuar i Voloni që të ekzekutoj të do dhe më datë 23 të vitit 2011 i njëti me pistoletën të animat të gjetur i ka vrar dy të do në malin Magdalena të qytetit Bresha edhe pse kanë kaluar plot 2 vite nga kjë rast makabër policia italiane vazhdon hetimet për rastin.